Drejtoria e policisë Gjirokastrës ka sekuestruar mbrëmjen e djeshme rreth 3.7 ton marijuane në pikën kufitare të Kakavijës me destinacion Greqin. Kjo është sasia më e madhe e drogës se ka për ndonjëherë në Shqipëri. Nga 5 operacionet policore që janë kryer gjatë ditës së djeshme, ai në mbrëmje vonë ka qenë edhe më i rëndësishmi. Sasia e marijuanës u gjetë në një autobot me naftë i cili vinte nga Kruja për në Kakavi dhe me destinacion Athinën. Lënda narkotike ishte ndarë në 300 pako dhe ishte embuluar në 4 dhomat e brëndshme të autobotit. Në shumicën e rasteve, pakot kanë pasur peshë mbi 20 kg, por ka pasur edhe me peshë më të vogël. Vetë drejtori i policisë qarku Tajet Ibro informon se kuestrimin e sasisë më të madhe të drogës të kapur ndonjëherë. Në përmbushet të një ndër prioritetet më kryesore të drejtorisë përgjithshme të policisë shtetit dhe të strukturave në varësitë saj, atët për andalimit dhe goditjes trafikut të lëndëve narkotike, strukturat e policisë që operojnë qarkun e Gjirokastrës, konkretisht drejtoria e policisë qarkut Gjirokastër dhe drejtoria rajonale e Kufirit gjatë 24 orëve të fundit kanë realizuar 5 operacione antidrog ku janë sekuestruar rreth 3.7 ton marijuanë. Deri më tani janë arrestuar 4 persona, ndërkohë policia e Gjirokastrës po verifikon për të gjetur persona tjerë të implikuar në këtë trafik. Ndërkaj që në vizitën e ti në qytetin e Gjirokastrës, ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Aleksander Arvizu, zhvilloi një takim me drejtuesit e policisë së qarkut, ku shprehu edhe mbështetjen e Shteteve të Bashkuara.